Po se e ta koma buçje. Po kjo kjo po thoti më, do na na futet më. A jep ti, jep ti, jep ti. Po pse qesh? Edhe po ne thashu ti. A dhe të dy ti vjen. Ja, ja ti. Aktron ti. Pas edhe unë po. Do të ishe bosh politik, do të bash. Unë ta kam thënë. Sa do fise, sa do fise. Po se po ti. Sa do fise, sa do se do fise ta kthej fure ti. Çe e bani me sin. Vetë dal me humbje, mos ti. Ja, ti. Intrigon të. Kjo e. Ku të pasë qenë, ti më të shë qenë. Rritë a një vetëm, vetëm në rrishtën e haqë. Me zi po prezim hyve, unë dhe kishë. Ja, pra, unë porë, unë të angazhojmë bëjmë ne... Po ti, pse bëjë përët? Për e debat, për e jo bëjë gjë. Ka dhe më bëjë përët. E pa, e shofi, shofi sa i, e shofi, shumë më folë. Për të për debat, për folë, se e më pas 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 kaq. Po beton. Si jo po gjë, ata do gjuhen vetëm me mua, do ngasmojnë vetëm me mua, ata të rinë kamera kena fol. Po mia gjin ato s'merr fare me ty. Ti je shumë. Po do merrem unë me to. Bëj çmendrim. Po vëmendje e shok. Po vëmendje e kam atë trafik të tuaj. Po jo se e di. E di se s'merr zomentin me to. Ti ti je djalli vet. Ti je se po ikim bashkë. S'pëlqen. Por atë zoti as pëlqen. Por atë zot s'pëlqen. Ja, afruar, e bëshim lojra me ti. Kam dhona jërë dorën në ty? Kam dhona jërë dorën në ty? Sot. Sote? Qa dorë kam dhona? Sot, ke përqafuar. Për qafim shoqëror janë. Ja, shoqëror mërë. Ua, me rëpë shpje, ua, ua, ua. Je mërzitur, tani. Mos ke merak, e di që mos më bëmu këto gjëra, se më shofi nga shpia, të kam... Ja, mos më jep dohën se më ndo keqti, pas taj. Më shofi nga shpia, e, unë kam dhonë për qafime shoqëror, pik. Nuk është kjo. Shoqëror. Po gënjen. Vje kish, nuk jeti pimë. Vetë ke thonë, vetë ke thonë. Nuk jeti pimë. Këtë dua, se më... Ajtë se danim prajmë gjithë, të kishin ke thonë. Nuk është shaka. Nuk është shaka. O, ki që, po si pas e kjo është i pim, mëj. O, nuk pëlqen, mëj. Po, për zote nuk pëlqen, ja. Absolutisht. Po, i këmër qënë, se si e ti pim. Të vërtet. Si e ti pim, ja se ma tharon se nuk besan. Të vërtet. Nuk e të përshën ka nga të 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 Ço gjesë re? Edhe? Ka djek, që ato ik pas ka djek, jarë omë. Ka djek. I kam djek se s'ta kam bon, se s'ta kam bon. Pa, më pëlqen. Bashën do të stihdoje. Edhe për mua sot e, për mua ka simpati. Po ju në pëlqaj, vlo. Edhe për mua, esu. Kape, je i zoti kape, je i zoti, kjo është i zoti e kape. Po ti qa kape. Suada, edhe për mua sot e ti, për mua sot e ka simpati. O e no, kape, kape, kjo ka i nasë, s'kap vetë. Kush? Unë dëzoj Vlorën, të ja marë Vlorën këti, e tani s'ka pas strategi. Në ndra tu e do të japi Vlorën. Edhe ty përda thëmë, edhe ty përda thëmë, përma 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 Vlorën, zë ja bërë pa vëndonës. Na, pra të zëshë, na. Gjëte, se u përmen Vlorën. Po e kape, je njësh për zëshën. Se përmen Vlorën? Do vi Vlora me ty ose unë. Po e zonë Vlorën ti. Ka marve. Po ti prishësh me të prakve të më aty. Aman, aman. Aman, më së prak. Shoqët kam. Aman, së... A, shoqët. Aman. E shëtë si përshqesi. Aman, aman. Adhurim, adhurim. Se je mashtrus. Adhurim. Je mashtrus. Adhurim, mashtrus. Mashtrusi. Qa mashtrusi. O, qa mashtrusi. E kishe puthi. Aman, për zotin, e? Mri lark, mri lark. Mri lark. Kush puthër, e? A ki ma shumë për puthër, e? Për që ma për krekur. A, sot? Nuk flas. A ki ma shumë për qëmë për mua për krekur. Ore, për qëmë, nuk se këtë gjerëm, jo. Se unë tem, një është i lezeqëm, nuk do më thëmë për qëmë për të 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 të